Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ibni Abdillahil mebuthi rahmetenil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ile yevmiddin. Allahun azze ve celle falendereyim, pre ti ifade eden diyeyim kırkayım. Salavatı da selameti yadırgayım Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Familjesë të të ndershme, shokëve të fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me lejnë Allahu ta zgjojmë me komentimin e suretul Mulk, sureja që tregon madhështinë dhe madhërinë e Allahut azza wa jall, fuqinë e tij absolute, se ai është mbreti suprem dhe i vetmi mbret dhe i vetmi sunduesi si nuk ka rival dhe rivalitet, që është pa dëshim Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu azze ve gjell, wa esirru qawlekum wa e ujgheru bih, innehu alimun bi dhati sudur. Pasi që Allahu azze ve gjell në ajetin që është para këti ajetit, thotë, inna alledhina jakshavn e rabbehum bil gajbi, lehum maghfiratun wa ajrun kebir. Thotë me të vërtejtë, ata të thëtë, i kanë frikë zotët, i kanë drojë Allahu azze ve gjell, bil gajbi, në fshetësi, ku nuk i shohin njerëzit, lehum maghfiratun wa ajrun kebir, këta njerëz Allahu i fal, falja e Zotit është mbi këta njerëz, mbi këtë kategori të njerëzve, wa ajrun kebir, dhe këtyre ju takon një shpërblim i madh nga anë Allahu të zëgjër. Vetë fakti që Allahu nuk përcakton shpërblimin e këtyre njerëzve, tregon se shpërblimi është atë që madh sa që njeri nuk ka mundësi me paramendu. Se kanë thonë komentatorë, si kurse njeriu do të kishte pas mundësi me perceptu dhe paramendu shpërblimin e Zotit, Allah do të kishte përmend këto. Por Allah se ka përmend, ka thonë ejrun kebir, shpërblim të madhë, shumë të madhë. Sa i madhë, është maj madhë dhe se sa madhësie që e percepton truni jatë. Këtë madhësie se ne kuptoj e truni jatë. Thotë, shpërblim i madhë nga onë Allahut për njerës të tilë që kanë frigën e Zotit kur janë vetmi. Ajeti që është në vazhdim, është vazhdimësi ku tregon fuqinë absolute të Allahut azza wa jall. Thot Allahu azza wa jall, "Wa asirru qawlakum aw ijharu bih. Innahu alimun bi dhati sudur." Thot ju, nash folni me Zot. Nash mshefni fjalën e juve. Thot Allahu azza wa jall tregon se ju ha e shfaqet atë që dëni me folë, ha folët me zonë. E u i gjherubi, ha e mshefet, ha e mshefet, ha e shfaqet atë që dëni me thonën, innehu alimun bidhati sudur. Allahu, thët është i informu më hosisht për atë që është në zemrat e juaja. Ti folë nuk folë, Allahu të adin zemra. Sa e njëri i mirë, apo e njëri i keqë. Pa marë parasysh se fjala jote si do të del, e mira apo e keqë, Allahu e din njëtin tonë që farë ke dosh me thonë. Sepse shpesher njeri jo, duke dosh me folë mirë, fletë keqë. Del lafi keqë, kurse njëti ka që shumë mirë. Allahu e shpërblejnë atë njëri. Pse? Sepse ja din qëlimin, sepse a i ka dosh me folë. Apo e kundër të ndë njerë, dikush donë që të fletë keqë, e del lafi mirë. Fundi, rezultatët dhe limir, Allahu e di se ki njëtën e ka të keq dhe e shpërblen bas të njëtët që e ka pas. Pësë Allahu, innehu alimun bidheti sudur, së Allahu është fort mirë informum për atë që është në zemrat e njerëzve. Pra Allahu azze ve gjell, ha mendove mirë, ha fole mirë, ha mendove keq, ha fole keq, Allahu e din atë që është në zemrën tënde. E lusim Allahun që të na jep zemrat të shëndosha, të na e shëron zemrat, e të na ban nga zemrat që janë të mbushura me iman. Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allahu Zotë tregon fuqinë e tij absolute mbi njohuri, innahu alim. Përmend njërin nga emrat e tij, që është alim, që është i dijshëm, i të fshehtës dhe asaj që është e dukshme. Thotë Allahu Zotë, shtash i rejkët kahja së krijimtarisë së ti, që të regon fuqinit i absolute. Pse Allahu Azza wa Jalla din gjithasë e nëllësi?
të tregon arsyen dhe rezultatin, edhe pse Allahu Azza wa Jalla nuk është patjetër që ti me ta tregu arsyen, por ta tregon arsyen që me të shtu imani. Thot, ela ya'lamu men khalaq? Thot, si është e mundër të mos e di ai cili të krijoi? Si është e mundër të mos e din fshetësinë e zemrës tonë dhe Allahu i cili ti të ka kriju funë e kri? I cili të solin këtë dënjo pa qenë ti asgjën, i cili të bërët që të egzistosh pa qenë ti inexistent, cilin këtë dënjo pa egzistu hiq, ajtë krijoj, ajtë soli, ajtë vendosi me qenë i këti nacionaliteti, me tu në këtë shtetë, në këtë vend, i kësoj familje, i kësoj babe, i këti nëne, i kësoj nëne. Allah Azza wa Jalla ka vendosë dhe ka përcaktu që ti t'jesh aj që je. E si ko mundësi që aj, mos me i ditë fshetësit e tuja. Kjo ajet kuranor dhe ajeti që është para prak, që të regonë se Allah Azza wa Jalla është fort mirë informum me veprat dhe fjallët e njerëzve, thretën devotshmëri, thretën kujdes të veçantë, kur jemi me njerëz dhe kur jemi pa njerëz. Thret dhe që besimtari të arrin kulminacionin e devotshmëris, që ai të jeti devotshëm me dhe pa njerëz. Të jeti devotshëm kur është në vetmi, me Allahun Azza wa Jalla, kur është i përzim me njerëz, kur është në vendlidjen e ti, kur është jashtë vendlidjes së ti. Të jeti devotshëm edhe në qëllimet që i ka në zemër edhe atë që e fletë, sepse shpesher edhe kjo cilësi e munafikve, sepse në zemër fshehin kufër, a shfaqin imanin. Allah e din kufrin atin. Apo në zemër komuci dhe besimtarit këtë cilësit këqia, në zemër të fshehin armiqësi, a me gjuhë të shpall dhe të shfaq miqësi. Por Allah thotë, e sirru ka u leku me vijgjeru bi, nash mshefni lafët, nash shfaqni. Allah e din që a kini ju në zemër, e din fort mirë. Edhe si ka mundësi të mos e di Allah e cili juve ju ka kriju, wa huwa latifu khabir. Kurse Allahu është latif, khabir, i cili thotë çdo send e din në hollësi, në detaje. Këtu ka përmend emrin e tij latif edhe khabir, kurse manat e ka përmend alim. E ka përmend alim, këtë e ka përmend latif, khabir. Është khabir zot i njohur në detaje për çdo send që ti e ban dhe vepron dhe mendon. Pra askush nuk ka mundësi me hik nga përgjithësia e asaj që e vepron, mendon dhe flet. Apo? Sepse Allah zot nuk e pranon një vepër e cila është me prapavit keqe edhe nëse rezultatin e ka të mirë. Keni me thonë si? Po, si që përmenda më herët, ai dhe thotë në zemën e ti më shef urejke, zili, armitësi, edhe mundohet me anë të fjallëve të mira e të buta të jari qëllimeve të veta. Të jari qëllimeve të veta. Ai dhe thotë për këtë, ai për këtë nuk shpërblet, dënohet. Edhe pse fjalët dhe lafët i ka tamam dhe me vend, në pikpamje të parë, por ai prapavin e ka të keq. Piksynimin e ka shumë të keq. Dhe Allahu Azza wa Jalla e shpërblen sipas njetit që ka pas. Sipas piknisës që ka pas gjatë shprehjes së asaj fjale. Thotë Allahu Azza wa Jalla, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Thot Allahu është ai i cili ja'ala lakum al-ardha dhalula. Për juve tokën e bonin çka? Dhalula. E bëri të rafsh, të drejtë, të mirë, të lehtë. Të kapshme për të hecë ju. Famshu fi manakibiha. Hecni mbi të. Lindje e përëndim, gjastën të majtë, naltë dhe poshtë, ka kini qefë, me na ki beha. Allah Azza wa Jalla gjithë këtë tokë të madhe, këtë krijes të madhe, që malsia jo të skrasot me malsin e tokës, e kam poshtë
dhe e kanë nështru për nevojët e tuja. Atë ka shku në dërmend kjo? Kush e boni këtë tokë të rëmbullakt, e cila për ti duket e drejt, toka është rëmbullakta e drejt, si thoni jo? Toka është rëmbullakt. Allahu e bëri të drejt në syrin tënd, e boni të lehtë në komën tënde, e boni të lehtë për ta punu atë, e për ta gropu atë, e prej saj me nxjerr ujë, prej saj me nxjerr bereqet, prej saj me nxjerr edhe pasuri, ari, argjend, metale të ndryshme, gjitha dalin nga toka. Dhe e gjithë kjo është me qëllim, e gjithë kjo është me arsye, e se Allah zëllë t'i përmend të mira që t'i ka dhënë. Sa të këtë tokë e kom botë e lejtë për ti, e kom nështru, e kom botë ashtu në atë formë që të për ti tjetë e lejtë. Gjithë këtë krejtë gjigantë dhe të madhe, që ti është e pa mundë që sa shojsh komplet, asë me pa nuk mundësh, sa du ishtë largojnë brendit tokës tokën ti së nëshe, së nëshe, para mënde, me gjithatë, gjithë kjo krejtë e madhe, tu ka nështru ti, me pas ti malet të gjithëse në jetën tonde. Thëtë Allah në zëgjel, femshu fime na kibiha, u akullu më rriski. Thëtë hecnin bite, djast, majt, nalt, posht, lindje përëndim, u akullu më rriski, dhe hanin nga risku, që është në tokë, ama hec. Këtu ka mesaj. Femshu, pse ka përmendë Allah zëgjel njën me hec, e masane u akullu më rriski. Edhe masani me hongur nga risku i tokës. Se pa i lip, pa hec, mbi tokë, nuk gjendë risku. Dushmi marë shkacet se bejpet, për me ta të risku Allahot Azogja. Shpesher, kër ju themi trive, me hec, me lip riskon, thot, o Hoxha, se kënë dëgju hadithin e pengamberi s.a.s. Ku thot pengamberi s.a.s. si kurse do të ishit mbështetur në Allahun me një mbështetje të fort, gjendja juve do të kishin risku do të kishtarë si kurse që ju vjen shpendve dalin nga folet e tyre të unta e kthehen të ngopura, po amaj del prej foles, nuk rin folen, nuk rin në atë folen e vet, në shpin e vet, a i del. A i del e und, e kthejt e ngop. Nuk krenë atë me një vend, e mendejt e und, e mungop e apet mundu, ja? E del e lip rësku. Del e lip bereqetin Allahot. Fem shufi me na kibiha, vëkullu me rëski dhe anin nga rësku i tokës. Dush me hejsti, me prejk për me par rëskun Allahot e zëvëgjen. Dush me prejk atë tokë, dush me hejsh, me shkel në bitë. Që toka me sjell bereqet, edhe vetë hecja mbi tokë sjell bereqet. Toka e cila nuk shkelet, nuk hecet mbi te, është tokë e egër. Dhe kështu është duke ndodhë me popullatën tonë, vendet e tona, qoftë Maqedoni, qoftë edhe në Kosovë dhe Maqon, qëfar ndodhë? Tokat të cilat kanë qenë me një kohë, tokat më pjellore, më frutëdhënëse dhe më të bereqetshme, sot janë toka të egra, ku ka male në te. Dhe dëshmitarët kësa jemi na. Unë e mbaj mendë si maj vogër, disa arat e sëtë kanë qenë arat dhe toka pjellore, sot janë bo male, sicet në te, nga e gërsira që janë në atë tokë. Kurse me një kohë, është mbajt një familje nga jetu. Pse ka hecë njerëzit ka jetu? Sot asë nuk hecët, bile njeri u kër hecë në bini një tokë, s'pako ka një rrugë, asë rrugë s'ka në bejtë. Edhe pas taj pa punësi, s'ka bereqet, s'ka pun. Themi, nuk punëm, një që s'ka pun, një që s'ka bereqet, po themi që nas punëm, e s'kërkojmë bereqet, e s'hecmi mbi tokë, e presmi që rësku me ardë duke nejt na ullë qëta. Nuk vjen kur. Ush me darë me kërku, mi marë shkacet, e pas taj më bështetesh në Allahun Azvegjel për rezultatet. E jo tja është mi marë shkacet, e rezultati vjen pre Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Allah në dhashtë rëzë të mjë e halah. Wa i lejhin në shur. Shëni ajeti si mbaron. Vinë në nëron ajeteve që kami citu, dhe thotë,
një mbas një, thot radhitje në fundin e ajeteve, dhe thot subhanallahu, e kanë një radhitje të mrekullueshme. E kanë një radhitje të mrekullueshme. Njerë mbarojnë ajetet siç e pat Sa'ir, dhe thot sikur se manalt me nis, walil ladina kafaru bi rabbihim adhabu jahannam wa bi'sa al-masir. Idha ulku fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyizu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Shirkit me nadhir mbaren, me ra fund. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Fa'tarafu لذنبهم فسحقا لأصحاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها يا فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور أبا Ela ja'lemu men khalak wa huwa al-latiful khabir. Deri këtu mbarojnë ajetet me ra. Prej shtash, ajetet që kanë të bëjnë, dhe të huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Wa ilayhi an-nushur. Vetë radhitë ajeteve kuranore, dhe të kanë ndërlidhje fortë, shifni fundin si është. Dhe kjo është mrekullia e Kuranit. Nga kjo qëtohet i marë. Vëllaj, kur të mirë në tjetojnë pak me lezimin e këtyra ajeteve, dalësh pak, ta lezësh pak, me vëmendje, vëllaj qëtohet i marë. Vëllaj qëtohet i marë. Sa ajetet kanë mana të ndryshme, kuptime të ndryshme, a fundin e kanë kështu në këtë formë. Kjo nuk ka mundësi me qenë për vetë se prej Allahu të zëvëgje. O shmrekullin, vejtë, ullëzim për tyje, për muhe, për atë, për ketë, që vetë radhitja ajeteve kuranore të ashton imanin, të mos flasim kur të ndalësh dhe të meditosh rreth këtyre ajeteve pak. Se si janë të radhituna, e çfarë kuptime kanë, se cili ajet prej tjetrit edhe fundi prej fundit ka dallim, a njëtë mbaron? Njëtë mbaron. Nadhir, kebir, sa'ir, sa'ir, kebir, sudur. Këtë janë do të thotë ndryshe, kuptime ndryshe në pikpamje tjera të sjellta të ndryshme, megjithatë njëjtë mbaron. Wa ilayhin nushur. Dhe thotë Allahu se dhe mos harroni se kthimi është te Allahu. Nuk është rastishme që kjo ajet në fund mbaron kështu. Pra e para, ha veprove mirë, ha veprove keq. Ha veprove para njerëzve, ha fshehur azi. Ha fole mirë, ha fole keq. Ha fole drejt, ha fole me munafiklëk. Ha e dite se Allahu është gjithdijshëm, ha nuk e dite. Ha e vlerësove dhe madhërove Allahu shok i mirësive që ti ka kriju, ha nuk e vlerësove. Ha e dite se rëzko është prej Zotë, ha nuk e dite. Kësimin, o i lejhin nushur, kësimin e kite Allahu. Kime dalë taj, kime dhonë logari. Pra me një farë mënyre, në e banë me dije se pa marë parasysh se ti a ki mu vetëdisu nga e gjithë kjo apo nuk ki mu vetëdisu, a ki me ndryshu ti apo nuk ki me ndryshu, e drejtë e jota është, a ma ki mu kësit e Zotë me dhonë logari, ki mu kësit e Allahu me dhonë gjevap, me u përgjigj për të mirat dhe begati që ti ka dhonë Allahu, me u përgjigj për uzimin që të erdhë nga pejgamberi sa sëllëm, e ti e refuzove. Thotë Allahu Azza wa Jalla, amintum men fis samai an yakhsifa bikum al arda fa idha hiya tamur. Apo thot kush ju siguroi juve, kush ju garantoi men fis samai, prej ati që është në qiell, kush ju dha siguri prej Allahut, an yakhsifa bikum al arda fa idha hiya tamur. Kush ju ka garantu juve se Allahu që është në qiell nuk ka mi ju ndëshku juve me tokën
nuk ka me shka përder tokën, fe idhahie temur. Temur, si që kam përmend, shumë djetar, është e të muru, është e të tarrubo. Kur dhe thot toka, do të akondrështë njëra tjetërën, do të ketë pëlcitje, dridhje, dridhje në te, edhe tërmetet, vinë shkaku i këtyre dridhjeve që janë në thelsit e tokës. E pastaj ndihet nalt jashtë malak, sëse tërmetet fillojnë prej thelsis tokës, e dalin dhe shionë në si përfaqë. Tërmetet, dridhjet e tokës nuk vinë si përfaqësisht, vjen prej thelsis e tokës. Sa thellë, qka thellë, Rabbul Alemin e din mas mire. E thotë Allahu Azogjel, kush që ka garantu juve se Allahu juve nuk ka me vashkatru tokën dhe nuk ka me vadrit komët me këtë tokë? Pe ka ju këtë garantës që rini rahate, bëjni harome, bëjni gjënoj, bëjni një qindë zeza? Pojnë ashtu, prej kahit ju këtë guzim dhe këtë rahat lëk që mos të keni dert dhe gajle për shkatrimin dhe dënimin e Zotit. Është për të habit. Është për të habit. Njeri ju ka që krijesë e vogël, e thjesht, e dobët, që ndosë, gajle se ka. I folë për vdekjen, pëtë si bansiri. I folë për haramin, gajle se ka. I folë për halalin, hiq nuk e ka gajle. Alo ma hiq si ka gajle. I folë për të miren, nuk e pranon. I folë për të keqen, nuk largot nga e keqen. Gajlit se ka. I folë për madhërinë Allahut, ati pëtë si avansini. E mendon se me pak pushtet që ja ka dhonë Allahu, mendon se ajo është gjithë shka në tokë, i adhëm billa. Allahu në rritë nga kjo mendim dhe nga kjo cilësi e keqen. Pse? Sepse ka haru se këthimin e kota Allahu azhëgja. Dini fort mirë, gjdo herë, kur të ndish se e largë veprave të mira dhe i afrut këqijave, je largë për mendjes të vdekjes dhe ahiretit. Sepse gjdo njeri është cilësi e ti dhe natyre e ti që herë pasirit gabon. Por, kur gabimet i ka më të ralla dhe kur a i ma shpesha përkujton vdekje, vetë vetës dhe logarin që të ta jetë para Allahot, a i më automatizëm përmisot, korrigjot, pendot dhe rikthejt në rrugën e vërtet. Por, kur nuk e ka këtë vesë dhe këtë cilësi, dhe nuk brengosët për logarin që duhet ta jetë para Allahot azëgje, a i te kalon gjitha kufit. A i s'ka dërt nga se nuk mendon se do t'jep logari para dikujt. Shembulli nuk ja vlen më krahasun, po sikur një shembull konkret që sot e kemi. Nëse një rrugë që është 2 kilometra, e dinti që në fund të rrugës ka polici, apo? Dhe rruga është mbikëqyrt me kamera, që matin shpejtësinë tënde. Çfarë do të jetë gjendja jote? Zakonisht, kemi u përmbajt rregullave, sepse ka kamera, sepse e din se në fund kanë dënim. Ose edhe nëse si përmbash rregullave, je i bindur se në fund dush me paguajt dënimin. E din se në fund dush me dhon llogari dikujt. Na për llogaritë e dunjos jemi ekspert. Llogaritë që kanë bëjnë me dunjo, me njerës, jemi ekspert si ma mirin bëjnë. Por ato që janë me Allahu në zëvegjel, pëtës në e banë siri, Allah në përmisoft. Tëtë Allahu azzëvegjel, em amintum men fis sema, en jekhsife bikumul arda, en jursil aleikum hasiba, fese ta alemune, keife, nedhir. Tëtë Allahu subhanu wa ta'ala, tëtë kush ju garantoj juve, kush ju dha sigurin, që Allahu Azzëvegjel, i cili është në qelë, pse përmendë të se Allahu është në qelë, men fis sema,
Nuk përmendet emri Allah, po përmendet cilësia Allah që ajo është mbi arsh, në qiell. Përmendet për me tregu fuqinë e tij absolute dhe mbikëqyrjen e tij që e ka mbi krijesat e tija. Se ajo është sundimtar i gjithçkahet, ajo është më e lartë, ajo është më e madhe. Allahu Azza wa Jalla. E thot Allahu Azza wa Jalla, kush ju dha juve siguri? Kush ju rahatoi? Prej kahit guximin ju me mendu se Allah i cilë është në qelë, juve, si kja jeti, e me mintu më nënfisema i jurë si lareko, halësiba, thotë kush ju garantë juve, se Allah i cilë është në qelë, juve nuk kam i uqunë, erë fortunë të madhe, e cida fortunë të madhe me vete, kam e cilë gurës, të cëtë gurës ka me vaqa dhe përqa juve, krytë. Ka me vazhduk juve trupin. Kush ju garantoj juve? A ndodhin kësi ndodhi, po valla ndodhin. Njerëzit të cëtët shkun mu fresku me haram, Allahu me ujin që u fresku një dogje ata. A është e mundur kjo? Po valla e mundur, atë cina me e kalzon një gjotë tilë. Se Allahum zori zjarë nga mesi i detit dhe i shkatroj ata që këshin shku mi shkel gjitha ligjet e Zotit. A është e vërtet, aso është e vërtet? Si thëjni, a mundet prej ujit me dal zarë? Valla del, kur të Rabbul Aleminin del. Ata mendun se kanë mu fresku duke i shkel parimet dhe regrat Allahot, bura e gra rishin bashkë të gjveshën e zinojnë kulminacion, e sa të dusht këqia në kulminacion, Allahu pre ati ujt, që ata mendoni si kanë mu fresku ma atuj, qka atuj e bëri zjarë, me cilë zjarë i dojë ata njërës, i shkatroj. Se na më e dëshmon një gjotë tilë, Allahu në rujt nga ata. E thot, thot Allahu azo gjerë, kush ju dha juve siguri dhe garancë, se Allahu, juve nuk kam ju dërgu nga qeli një erë të fortë, cila erë kam e sel me vete gurës, nga cilët gurës juve kam ju shkatru edhe kryte dhe trupi. Kështu da garantës juve? Që s'po frikni nga gjenemi, që s'po frikni dhe nuk largoni nga veprat e këqia. Wala kad këtë dhe belledhine min kablihim, fe kejfe kjani në kirë. Thot Allah, këta thot, i përgën një shtrun. Këta thot i përgën një shtrun dhe i mohun popo që ishim paratimve, umetet që ishim paratimve. Thanë që ata janë rajca, që janë fjallët pa vërteta, që se flasin të drejtën e të mirën. Fe kejfe kjane në kirë. Thot Allah zhjere dhe shikoj, thot se si unë ata i dënova. Shikoj dhe këtheu dhe lexo se si unë ata i dënova. Merë lexoj se si Allahu shkatroi qaumi Salih, qaumi Ad, qaumi Thamud, qaumi Lut. Këshire se si Allahu i shkatroi ata. Firaunat e ndryshëm, këshire se Allahu si i ka shkatru ata. Pse se i kam përgënjeshtru çdo të mirë që ju ka ardhe vërtet, e kam përgënjeshtru. Thotë Allahu zhe, e walem. Qëta shirikëthejet një pikpamjes tjetër në bindjen në fuqin e madhe të Allahot Azogjel. Thot, e walem, jarau ile të tajri, fa u kahum, sa fatim wa jak bidn, ma ju mësikuhunna illa rrahman, inil kafiruna, illa fi ngurur. Thot, pse nuk këshirin, thot, nartë në qelë? Pse nuk këshirin nartë në qelë? Ile të tajrë, në kanë, në shpendet. Pse nuk e qenë kryt ka qede, t'i këshirin shpendet. Sa fatim o e këbidn, i qerin flatrat edhe i mshelin flatrat. Kush va mësoj shpendve, mi qeri flatrat e mi mshel? Ha? Shkolja? Kush va mësoj? O e këbidn, dhe Allahu i mba nalt në qela ta. A i sidon dhe a i sidin.
A i mën diku shpendet me dorë, me mbet nalt në qep, a mund është ti me merit në qep? A? Nuk mundet. Ma ju mësi kuhun në illa Rahman, të të atër në qedin banë Allah ozë gjelë, ashtu si donë aji dhe si din aji. Inil kafirune illa fi gurur. Thot me të vërtet, jo besim të artë. Me të vërtet, jo besim të artë. Illa fi gurur. Janë në humnerë, humbje, vetë pëlqim. Janë devjem, kanë hubë kuptimin e jetës. Sepse njeri i cili ka gjithë të argumente, gjithë të fakte, fakte në qedë, fakte në tokë, fakte në kryesa, shpendën, shumë shpendë, këshire. Ndani këshire, shpendën edhe veç me ndoj si flituron aja. E qelë flatërën, e mshelë flatërën, aja rinë në qedë. Edhe ti ishtë nuk të stotë imani. Dukë të simës me pakur gjo. Për gjithë kjo është nga madhëria Allah dhe nga fuqia e ti që a i ka ditë mi kriju kresët tia në format të ndryshme për nevojët të ndryshme dhe gjdo se nga kjo është që me qenë shërbimin e kresave dhe njerëzve në veçanti. Lësë Allah në zëzër që të në ebë të mirat e dënjës dhe akiretit, të në ebë i monit, të në ështëj i monit, të në banë nga ta që afron të mires dhe i largon të keqës, walhamdulillahi, rabbil alemin.